casa al Cione, ca mordo per judge in tempa del Cione. Ajo është një burg, edhe nuk e kum po që non muj, është shpresoj që e qenë ma shpet edhe s'kam shumë të thotë të dhe. Të dhët. Të dhët që në kina dhe shumë. Po jena mërzit. Po s'kira që më botash. Qështë të kona. Dhe ka shkët zotin. Se di ma shumë. Isholla e qoj tash. Une nuk e di kur.